Moderatorja e njohur dhe e dashur për publikun, Aulona Musta, ka dhënë opinionin e saj në lidhje me situatën e krijuar brenda në shtëpi. Aulona njihet për mendimin e saj të drejtë për drejtë dhe të sinqertë. Ajo e di mirë se si funksionon kjo eksperiencë, pasi vetë ka qenë banore ka fazet art, show i parë i këtij lloji në Shqipëri. Në Insta storyn e saj, ajo shprehur qartë teksa thotë: "Përtej dyshimit për vërtetësinë e historisë së Luizit, aq dyshuese është dhe historia e bërjes së këtyre analizave, për tumor për 15 minuta në 12 të natës. Ky reagim duket se flet qartë."